betohem në shkëlqimin e paradites. Dhe në natën kur terret e qetësohet, se Zoti yt nuk të ka braktisur e as nuk të urren. Natyrisht, jeta e ardhshme për ty është më e mirë se kjo jetë. E sigurisht që Zoti yt do të të japë ty sa të jesh i kënaqur. A nuk ishe jetime a i të dhastre? A nuk të gjeti të paditur e të udhëzoj? A nuk ishe nevojtar e të bëri të mos ja kesh nevojën askujt? Prandaj mos e shtyp jetimin. Lypsin mos e shtyme ashpërsi. Dhe shpalli dhuntit e Zotit tënd. Pa dyshim që Allahu ka thënë të vërtetën.